Disa biznesmenë shqiptarë dhe Maqedonas akuzojnë për krim të organizuar në funksionimin e sistemit bankar në Maqedoni. Ata thonë se ky sistem kontrollohet nga disa persona të cilët punojnë për interesat e tyre e në dëm të qytetarëve dhe vetë shtetit. Zlatko Todorov nga kompania Cubus akuzon se kjo strukturë parabankare qëndron prapa shumë akteve kriminele dhe shkaterimit të kompanive. Od 90. godine, od sa ustamostuvanje të në Republika Makedonija do denes, банките се институции кои што ја уживаат довербата, полека ја градеа. Меѓутоа, во нивните структури се вработени луѓе или се собственици луѓе кои што го спроведуваат собствениот интерес зацкриени зад институцијата банка. Од тие 24-5 години да не донесат до едно дередже во кое што политичарите односно државата, зависи од банката. Треба се запраша вистинското прашање кој е сега премиерот тука. Дали е банкарот или е премиерот? Криминалот се состои од уништување на македонското стопанство преку непочитување на законите кои што ги има Република Македонија, а во банките не се спроведени не во целост, него не се спроведени никако кога се работи безбедноста што е пропишана со законите и тоа што го бара народна. Пропиньони на Македонија është и njërë rast i spitali qëndeti, i cilë më shumë se 10 vite rinim mbyllur edhe pse paracet investim disa milionësh. Pronari këti spitali, mjeku Adil Mustafa, po ashtu akuzon se është viktime manipulimeve bankare dhe politike. Në një deklarat për Lajmë TV, a i paralemron se dhe ndërmen masa radikale për të përmirësuar pa drejtsin që i bëhet. Spitali Shëndeti i pari spital privat është i vetmi spital në Maqedoni që nuk funksionon. Unë kam denoncu që në këtë spital ka krim të organizu qeveri, bank, fondi shëndetësisë. Tashti e kam akuzu në prokurori, në krim të organizu, në policinë financiare bankën, mirë po prokuroria vepron vertikalisht me urdhën nga lartë dhe them që në Maqedoni nuk ka drejtësi. Dhe në rast se dhe qeveria e ardhshme, në qeverinë e ardhshme nuk ka drejtësi, unë do të futem në grev urie dhe në përmjet të spitali do t'i tregohet fytyra e shtetit Maqedon, po më shumë edhe politikanëve shqiptarë që kanë vepru me urdhra nga lartë dhe nuk ka drejtësi. Dhe pres që të vi drejtësia, sepse kështu nuk mund të funksionoj ky shtet. Borçe Çupetrevski, drejtues i kompanisë Bonet dhe përfaqësues i Unibankës te Spitali Shëndeti, akuzon se shteti më tepër i mbron ata që shkelin ligjen sa ata që punojnë sipas ligjit. Svedoci smo na jedno momentalno sistematsko uništuvanje na biznis sektorot vo Makedonija. Целта на ова уништување е богатење на банките. Иако истите се доста офајдени од овој народ, веќе малце му е офајдувањето од народ, преминуваат и во бизнес секторот. Ова систематско уништување е во интерес на поединци кои што не знаат како и заштитат своите бизнеси, продолжуваат со уништување на останатата конкуренција. Ние сме еден случај во многуте кои што настрада од ова систематско уништување. Законот, иако не штити, повеќе ги штити нив, заради тоа што во ова општество моментално каде што живееме, не постои законска регулатива, иако постои истата не се почитува. Не се почитува заради тоа што сите добро знаеме дека моментално кога се гази уставот, многу полесно е и да се сгази и законот. Правдата ја бараме, ќе ја најдеме. Оние кои што не оштетија и оштетуваат, треба да го платат и да го добијат заслуженото. Ние понатаки ќе продолжиме да се бориме, понатаки ќе продолжиме да ја градиме ова држава. Но ако законот не штити, џабе ни се странски инвестиции, џабе ни се домашни инвестиции. Домашните инвеститори ќе се иселат од оваа држава, крајот е пред нас. Ата фон се ка дhe shumë biznismen tjerë të cilive u është bërë patrejtësi nga sistemi bankar në Maqedoni. Me gjitha të, theksojnë se do të vazhdojnë edhe më tutje të luftojnë dhe të ndërtojnë shtetin. Por nëse ligji nuk në mbron, janë të kota investitorët të huaj dhe ata investimet të mbrenqme. Edhe ata pak investitor të mbrenqëm që i kemi do në largohen dhe do të transferohen jashtë vendit, është porosia e tyre e përbashkët.